Mbrema jemi në Kapital. Marrëveshja politike për reformën zgjedhore në Shqipëri duket se është në fije të perit. Është fjala për atë marrëveshje që u arrit me aq mundim rreth 2 javë më parë në presionin e faktorit diplomatik ndërkombëtar në Tiranë në mbikëqyrje të rept, por sot duket se ajo është në fije të perit. Përse? Sepse në këto 2 javë që nga arritja e marrëveshjes duket se ka rrjedhur shumë ujë politik pra. Dhe sot që flasim, të dyja palët, shumica dhe opozita, duket se janë në opozita ose janë larg ujdis për atë që duhet të jetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, të paktën tani për tani, mënyra e ndërtimit të tyre, mënyra e funksionimit të tij e të tjera. Kjo çështje e reformës zgjedhore të gjithë e dimë në fakt është një avaz i gjatë. Po përdor një fjalë të vjetër avaz sepse është pikërisht kështu. Kujtoj se që nga viti 2013 mbeten aty rekomandimet të OSBE-dit për ta reformuar pra kodin zgjedhor, rregullat e lojës të zgjedhjeve në Shqipëri. Dhe që atëherë janë zhvilluar 4 herë zgjedhje në Shqipëri dhe asnjëherë nuk u gjetur konsensusi e pikërisht ishte tani koha që u dukej se ishte radha pra për të arritur këtë konsensus për zgjedhjet e vitit 2021. Kujtoj se u formua një këshill politik, një organizëm i veçantë në muajin janar të këtij viti që duhet përfundonte punë në muajin mars. Pandemia bëri të vetën, e megjithatë, nën presionin ndërkombëtar, në 5 Qershor u arrit një marrëveshje, u quajt fitore e klasës politike, madje sekretari amerikan i shtetit Pompeo e përshëndeti, që s'është gjë e vogël, duke i nxitur palët pra që atë tekst marrëveshje ta kthenin në ligj. Por sot pra më 19 Qershor, po e përsëris duket se kjo marrëveshje është në fije të perit sepse secila palë fajson tjetrën për mungesë të vullnetit politik. Atëre, sot në Kapital është i ftuar njëri nga aktorët kryesor, përfaqësuesi i Partisë Socialiste në pushtet në këtë këshill politik, në këtë negociatë të madhe që është deputeti i Partisë Socialiste, Damian Gjiknuri, mirë se keni ardhur në Kapital, dhe 2 kolegë politolog, Ilir Kalemaj dhe Roland Lami nga Universiteti Evropian i Tiranës. Pa humbur kohë, do ju pyesja zoti Gjiknuri, për cilat pikat të marrëveshjes përfundimisht dhe me fjalë të thjeshta ka dakordsi dhe për cilat nuk ka. Për parantezë, ju besoj përmendet dhe deklaratat ndërkombëtare, por dhe atë çka janë thënë nga aktorët kryesor politik direkt pas përmbylljes marrëveshjes, është thënë që po zbatojmë fazën e parë të depolitizimit, duke filluar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe pas 2 zgjedhjeve, pra dhe zgjedhjet e përgjithshme dhe ato vendore, kjo do të shtrihet në të gjitha nivelet. Sepse thelbi i reformës nga pikpamja e menaxhimit zgjedhor ka qenë depolitizim dhe partizim. Për te edhe elementëve tjerë që janë adresuar aty, çështjet financimit, çështjet fushatave, e shumë elementë tjerë që ju kanë leverdisur palëve. Për te pjesës sistemit, që pjesa e sistemit zgjedhor është një debat tjetër politik që masa mund ta prekim më vonë. Por debati menjëherë filloi në momentin kur me njësën marrëveshje u përcaktua qartë kush janë trupa e KQZ-s, mandatet që kanë këto trupa, sepse ka qenë gjë e diskutuar mes palëve në negociat, në këtë edhe me atë trystinë ndërkombëtare, por filloi tek elementi i përsëri do të thoja i politizimit të KQZ-s. Pse? Sepse ka një tendencë nga Partia Demokratike e para një për të zhbërë parlamentin, pra duke neutralizuar çdo faktor parlamentar pjesë vendimarrës aty, gjë që është e pamundur të bëhet. Vërtet ne kemi negociuar një marrëveshje jashtë kuadrit parlamentar, po majoranca ka treguar vullnetin e saj dhe ka marrë përsipër ta tërheq këtë kërkesë Partisë Demokratike, ta marrë me vete për ta materializuar në kuvend. Por sepse Partia Demokratike apo opozita nuk është në kuvend, opozita jashtë parlamentare. Dhe të vetmën mënyrë për të materializuar vullnetin e tyre është nëpërmjet marrëveshjeve me Partinë Socialiste. Kanë ardhur me disa propozime që e zhbëjnë kuvendin. Pra kjo është një lloj hyrje, por do të pyes më konkretisht. Atëherë, keni rënë dakord që të mos depolitizohet trupa e administrimit zgjedhor, pra gjitha komisionet e tjera. Niveli 2, niveli parë. E dyta keni rënë dakord për identifikimin biometrik. Dhe nuk po bini dakord vetëm për KQZ-n. Po pse ideja është që mos krijojmë KQZ të politizuar tashmë. Vërtet është shumë e vërtetë që ku është ndryshimi midis asaj që rat dakord në marrëveshje me fjalë të thjeshta dhe asaj që po propozon PD-ja, se ju thoni që nuk është kjo ajo që ram dakord. PD-ja propozon që mandatet e KQZ-s të jenë baraze me mandatet e kuvendit. Do të thosh që ti do ta kthesh atë një organ politik. Nuk le kohë që të marrësh kjo çfarë bën kjo? Kjo dekurajon figurat besueshme, dekurajon profesionist, nuk krijon stabilitet në institucion, se po ka një element që mund të krijojë pavarësi në një organ brenda
gjithmonë brenda kontekstit shqiptar. Çfarë do të thotë që pavarësi absolute në që do të barazoj figurën e antarit KQZ-s me figurën e antarit kuvendit? Këtë po propozon? Jo. Do që KQZ-ja të ketë mandatet ngjashme 4 vjeçare që ka guvernuar. Si mandat, si afat. Po çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që këta njerëz reflektojnë majorantat e caktuara dhe nuk i lë një institucioni të krijojë qëndrueshmëri. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pse është e qëndrueshme? Ne nuk duam për shembull ndodh që le të themi Partia Demokratike vjen në pushtet ose jemi ne prapë në pushtet herës tjetër. Mbarojmë zgjedhjet vendore 2023-shin. KQZ me mandat të natyrës politike. Do fillojmë prapë e njëjta histori. Jo thotë se jemi gati për depolitizim prapë sepse kjo kontrollohet nga majoranca. Pra, do fillojnë të dalin në pa po të njëjtat ndasi partijake që kanë penguar fatkeqësisht edhe reformën për të bërë siç duhet kësaj radhe. Çfarë duhet të them me këtë? Duke i dhënë mandate afatgjata Komisionit të Ankimit, shumë vite, si gjykata lartë, duke i dhënë Komisionit Rregullator, duke i dhënë Komisionerëve, sepse këtu ka një element pozitiv, që zgjedhjet menaxhohen nga një organ monokratik. Çfarë ka pozitiv organi monokratik? Ata që i dinë edhe nga filozofia e menaxhimit të drejtës publike e institucionit, monokratiku është ekzekutiv, merr vendime shpejt. Dhe zbaton rregullat dhe aktet që janë nga rregullatori, ky i zbaton në mënyrë të shpejtë dhe i bën sepse një pjesë e problemeve zgjedhjet kanë bënë me menaxhimin ditën e zgjedhjeve, apo me çështjet logjistike e tjera si këto që mund të krijojnë tension. Pra nga kjo pikpamje, duke i dhënë një mundësi dhe ata duke pasur dhe një zëvendës komisioner, që edhe kjo është pjesë e kompromisit politik për të monitoruar një proces të rëndësishëm, ne kemi mundësi që KQZ-ja të paktën aty që kemi shkruar në letër ta bëjmë realitet mas 2-3 vjetësh, që është depolitizimi. Kalemaj, kush mendon ju ka hapësirë për kompromis në këtë parashtrim, në këtë që po ndodh? Shumica apo opozita? Ku janë hapësira më të mëdha për kompromis në këto opozite? Dhe një element përpara se dhe formula e propozimit opozitës, ajo që na të them drejtën. Besoj se ky është thelbi. Edhe formula e propozimit thotë që për zgjedhjen do ta bëjnë, mund të quhet si më humor dhe mbledhje, komisar politik. Pra, parlamenti thjesht do ratifikojë bllokun e listave që do t'i zgjedhin partitë për antar KQZ. Kjo nuk shkon. Ndërsa ju jeni për parlamentin apo jo? Jo vetëm që është parlamenti, se parlamenti vetëm. Parlamenti si instancë e fundit do jetë aty sepse s'do Po nuk ka organ. Po jo, dhe propozimet vinë brenda parlamentit. Po jo, dhe propozimet janë të hapura. Që të kuptohet për publikun për çfarë flas. Po pra, të hapura, por ne kemi thelbi për çfarë po diskutohet. Kemi marrë përsipër. Çështja e zgjatjes mandateve. Jo, të dy janë të lidhura. Është shumë periferik raport me thelbin për cilin ndani ju me opozitën. Lidhen të dyja, edhe elementi pra zhbërja që thash e rolit parlamentit, pse? Sepse nuk mundet zgjedhin partitë politike të vinë, këto janë propozimet tona dhe hajde t'i kalojmë. Ka mekanizma. Çfarë kemi thënë? Kemi marrë përsipër marrëveshje që kandidaturat të përshtatshme që kanë aplikuar, që i mbështet Partia Demokratike, sepse kemi rënë dakord aty një lloj balancimi, pra për të ruajtur ato kuota 2-3 të rregullatorit, 2-3 të ankimori, ne me votën tonë do t'i mbështesim. Pra, t'i bie dakord, por nuk mund të krijojmë mekanizma partjak. Kjo është zhbërje e gjithë sistemit normal parlamentar. Kalemaj. E thëm dhe me fjalë të thjeshta, domethënë piketat kryesore ku dy palët kanë arritur këtë marrëveshje është larg të qenurit të reformë, dhe këtu biem dakord që është larg të qenurit të reformë, sepse reforma do në kuptonte ndryshim të sistemit elektoral, ndryshime kushtetuese që i kërkon një pjesë e mirë e shoqërisë civile dhe jo vetëm. Por është një marrëveshje e cila e nxjerr vendin nga impasi institucional, ku ka qenë këto 2 vitet e fundit, nga një, të themi, anarki totale kushtetuese, kemi mungesë të organeve kushtetuese, të cilat do ta certifikonin këtë gjë, kemi mungesë të kolegjit zgjedhor, natyrisht duhet të shkonin një hap më tej. Dhe janë rënë disa piketa të rëndësishme, identifikimi biometrik me shtrirje në gjithë Shqipërinë, që jep një garanci për shmangjen e votimit familjar apo shmangjen e votimit shumëtisht, është rënë natyrisht dakord dhe për me sa kam ndjekur dhe për financimin mix publik-privat, ku të ketë një limit 3 fish të financim privat në atë publik. Piketa këto mjaft të rëndësishme për të hapur rrugë për një dakordsi temi bipartizane. Nga ana tjetër ju e thatë me drejt që është problemi i KQZ-s, ku natyrisht do kemi një formulë tjetër me këto 2 komisionet 5-5, 3-2-3-2 dhe një kryekomisioner. Aty bet fjalë për mua një nga pikat më të rëndësishme aty, përtej faktit sepse natyrisht parlamenti do jetë certifikuesi i vetëm, se s'ka se si të shmanget, por është a do ketë në këto 3-2-3-2 një shumicë të cilësuar
e cila do jepte, dhe kjo është një nga kërkesat kryesore të opozitës, që vendime mos merren me një shumicë të thjesht, pra 3-2 se kjo, ai që ka mazhorancën dhe ka treshen gjithmonë do certifikoj dhe do noterizoj zgjedhjet në hesap të vetë, por që t'jepet një lloj vetoje, të themi, atij që është në opozitë, që është në minorancë, që është pakic, për të bllokuar ato vendime të cilat do ta penalizonin. Dhe kjo mendoj që është një gjë që duhet bie dakord. Nuk ka arsye pse mos bie dakord për këtë gjë, sidomos për sa i përket vendimarrjet të çështjeve sensitive zgjedhore. Pra që të ketë një element blokues apo një element zhbllokues të bllokimit, se të dyja, domethënë mund të jetë drejt veto, domethënë bllokuese për sa i përket vendimarrjes. Çfarë nuk ecën? Është bllokues në momentin që po gjithmonë do i lutesha sa më shkurt. Jo sa më shkurt, po sa më thjesht, faktën që se publiku nuk e ndjek dot. Edhe unë përgjithsisht dua të jem i thjesht. Në komunikimet e mia unë përgjithsisht jam i thjesht. Deri tani ka pas e vërtetësh në komisione që reflektojnë tipik frym politike dhe përfaqësues politik, ekziston ky elementi i votës cilësuar për arsye që të imponojë konsensus. Nëse ne do të synojmë organe të cilat në një farë mënyrë do veprojnë të pavarur si çdo organ tjetër kolegjial, si një trup gjyqësore apo si një organ tjetër i pavarur, shumicat e cilësuara në një farë mënyrë prapë shtyrin drejt politizimit. Pse duhet i lësh rahat këta njerëz kur thot populli që ta pjekin aktin rregullator të tyre sipas bindjeve të tyre profesionale. Nëse ne imponojmë element bllokues të tillë, kjo do të sjellë politizim të mëtejshëm të organit dhe dyta mund të sjellë dhe bllokim. Pse do thoshi bllokim? Për shembull, blllokimi mund të jetë mirë sepse bllokimi patjetër ti do vish aty kur kërkoj dhe unë se do bësh kompromis. Një skenar bllokimi çfarë do ishte? Për shembull, për shpalljen e një rezultati, le të japim një skenar të thjeshtë. Jo, shpallja e rezultatit është thjeshtë, është konkolesje, numra. Po cili mund të ishte bllokimi? Mund të jenë akte rregullatore, për shembull do përfshish biometrinë aty. Po. Aktet. Aty mund të ketë element shumë teknik që ne nuk e dimë. Mund të përfshim votën e emigrantëve, mund të përfshim akte të tjera të cilat janë karakter rregullator, sidomos kur të vi puna e depolitizimit. Se sot që flasim, kemi pak a shumë ato akte normative sepse janë po ato palëzjedhje. Përjashtim biometria dhe në një element tjetër, apo qoftë në një vendimarrje tjetër që mund të jetë natyrës të veçantë, përgjithsisht ato akte janë në fuqi sepse ne nuk ndryshuam gjë nga pikpamja e menaxhimit të administratës zgjedhore. Sigurisht, elat politik. Por çfarë meraku mund të ndodhë? Nëse një organ nuk më nxjerr aktin në kohë, kush do nxjerrë të akt? Sepse gjykata nuk nxjerr akte. Pra ose do degenerosh, po them, cilësinë e aktit për të reflektuar vetëm interesa partjak, se po do të bësh një gjë jashtë, ki parasysh pse janë të vështira këto, se nga njerë pyesin njerëzit, se unë kam dhe eksperiencë administrative të natyrës tjetër, kam gjetë në ministër në shumë sektor, po nuk ka gjë më të vështirë se të bësh marrëveshje për ligj politik me kundërshtarin, se ketë dy palë shqiptare kundërshtar që zihen për presjen, sepse është mosbesimi politik i madh dhe mund të prodhoj kriza nda. Imagjino tash të lësh ca profesionistë aty, që presupozohet duhet të jenë tillë, që i vë një votë cilësuar dhe me trysni politike, çfarë aktesh do prodhojnë ta. Pra fatkeqësisht këta mund të prodhojnë akte të incilësie jo të mirë, që nesër mund të kthehen prapë konflikt për palët. Dhe dyta shkon çështja është bllokimi, se thamë drejt, kush është bllokon këtë? Kush është bllokon? Gjykata është bllokon? Gjykata nuk shuan rregull. Pra mund mos nxjerrët akti. Pra gjykata mund të gjykojë mbi kualitetin juridik, qofse akti është brenda parimeve apo garanton drejtat e palëve, siguron transparencë, integritet, po do shkosh në kolegj dhe ai merr vendim. Po akti kush do e shkruaj? Një pyetje. KQZ-ja është do ta me një teknikaliteteve. Ja vetëm një pyetje. Kush do ta bëjë të thjeshtë Lami? Garanci ka opozita pas. Një pyetje të thjeshtë. Kapim thelbin prandaj. Një pyetje të thjeshtë. Rreziku i bllokimit është më i madh me formulën siç është KQZ-ja sot pa ndryshuar asgjë, apo me formulën që do të vinte mbas marrëveshjes. Se nëse KQZ-ja sot nuk bllokohet dot, lëreni, siç është. Mirë, edhe unë e kam thënë këtë publikisht, që nëse donte Partia Demokratike, nëse do të rishte skema politike, mbaj këtë që ke, thuaj publikisht. Po, tash i problemi është se thonë se çfarë arritëm ne, se është e ky muhabeti. Çfarë arritëm ne për çfarë bëmë në këtë punë. Po nuk shkohet kështu. Pra, o do bësh, se e thash se nuk ka dhe gjysmë marrëveshje, o do mbash atë që ke. O bëj reform, dhe nuk bëm reform, e vërtet, ne bëm një marrëveshje për zgjedhje. Truth before the war, kur i thonë. Pra, është paqja përpara luftës. Atë u realizua tash, shumë e nevojshme është ajo, sepse në fundit
për mendimin tim i hoqja e libi në opozitës. Është anë pushim në fakt. Mirë, pra anë pushim. Anë pushim, dakor. Pra, u arrit një anë pushim për para betesar. Edhe kjo ka rëndësinë e vetë, sepse në fundit kemi gjithë të vite që palet paregjykonin të palen tjetër pa hyrë zgjedhje. Imagjino rezultatin e zgjedhjeve nesër. A mund të për mua kjo që futemi pak në një qëndrim kritik për shumicën do desha, nëse e ke. E para për publikun, reformat zgjedhore manifestojnë interesat partive politike dhe në rastin e jetës politike shqiptare janë dy partit politike që kanë më shumë mekanizmat ndikues, influencues, justifikues në kuptimin e peshës elektorale dhe legjitimues në parlament. Kështu që do ishte mëse normale që secila nga palët që futet pjesë e një negocimi të impononte interesin e vet në parim. Së dyti, çështja në cilën është bllokuar momentalisht reforma zgjedhore, mua më ngjan në thelb me diskutimin që u bë nëse duhet të depolitizuar administrata zgjedhore. Gjykoj që Partia Socialiste në të drejtën e saj merr terma që dalin nga raportet e OSBE që nga viti 2013 dhe sot që po flasim për depolitizimin e administratës zgjedhore, por duke i abstraguar nga konteksti në cilin ndodhemi sot. Në asnjë raport, monitorim, madje edhe kushtet e fundit vendosur nga Parlamenti Evropian është depolitizimi i administratës zgjedhore, depolitizimi i administratës publike. Pra skemi administratë publike të depolitizuar që të mund të shkojmë dhe të marrim nga ky ambar dhe të krijojmë një administratë zgjedhore të depolitizuar. Kështu që këtë kuptim, pala tjetër që është opozita, e cila do të ruajë dhe do të vëzhgojë dhe do të ketë garanci, nuk ka garanci. U zgjidh kjo çështje. Shkojmë ke çështja e dytë. Vjen problemi prap u zgjidh sepse i lanë rojet politik aty. U zgjidh sepse i lanë rojet politik aty. Të cilët i kishin akuzuar se unë dhe Kalemaj nuk kemi dakord. Sepse hallkat e shtetit duhet të jenë të shkëputur nga interesat e partive politike. Partitë politike që kemi ne sot kanë punuar gjithkohën në 30 vite që administratën ta kenë zgjatim tyre. Ja kanë arritur dhe në këtë kushte është normale që njëra palë t'i besoj, pala tjetër mos t'i besoj. Unë e Kalemaj po, duam administratë publike, këta jo. Shkojmë tek pjesa e dytë që lidhet sot me formulën për çfarë ka ngërç. Është e ngjashme me çfarë po diskutojmë për administratën publike. Pse? Partia Socialiste niset nga dy element. Negocimi që në momentin final do të kalojë në parlament, dhe në parlament nuk ka opozitën me cilën negocion, por ka opozitën që pretendon që është në parlament, që është opozita e re, që ka një qëndrim ndryshe nga opozita nga e cila ka dalë, dhe kjo nuk është çështje e Partisë Socialiste, ajo merr një qënd de facto procedurën ku kalon kodit zgjedhor në parlament. Okej, me që është parlament, duhet të marrë konsiderat opinionin, konsideratat, intereset e partisë që është përfaqësuar në parlament. Mirë po, zoti Gjiknuri e di më mirë se unë, palë negociuese nuk ka zonën Hajdari, e cila ka një rol, po ka zotin Blykpash, i cili është sot fronti real opozitar. Çfarë do të bësh? Do të hidhesh me marifete, duke u nisur nga procedura, nga teknikaliteti, nga ideja që me që kalon në parlament, do të përfshim grupet e parlamentit për publikun, që të formohet KZZ-ja me dy struktura që ka, ajo e ankimimit dhe ajo e aspektit procedurial në ditën e zgjedhjeve, dy nënkryetar dhe kryetar, do të alesh opozitës parlamentare, apo do të alesh opozitës me cilin do negociosh. Për të qenë korrekt, Partia Socialiste sot që po flasim është në varianti që të mbetet në parlament. Nuk është mbetet në formulin që propozon Partia Demokratike, me cilin negocion. Në fund, unë dua të them, me kë do ta mbyll Partia Socialiste negocimin për reformën zgjedhore? Ne dim nga 2001 sot që po flasim, reformat inicion nga opozitat, bëhet marrëveshje me ta dhe mbi dakordsi që bie me opozitën, shkohet dhe miraton në parlament. Ç'mund të jetë një e fundit dhe mbyllat, ç'mund të jetë një KQZ, siç pretendoni ju e pavarur që nuk është, nga mekanizmi nga cilën zgjidhen kandidatët, dhe ta themi për publikun, e ngjashme me atë që thatë për administratën publike, për gjithë administratën zgjedhore, që nuk ishte. Dhe e dyta, si mundet
që tjetë një KQZ e depolitizuar, po e abstragohet për marrë rasin ideal, ku gjithë administratës zgjedhore është mi formulë bipartizane, si që keni rënë dakord. Kush është kuptimi i kësaj? Përgjigjet zoti Gjiknuri. Tani, o ju formoni bëni një ngërç të dy palet, po e pashprehur, për dhe një skenar të keq dhe në fund ngelini aty ku jeni, për thënë që ja opozita ne unë përpoqem, dham një përpjekje për dalë drejt rekomandimeve së BE-s, opozita do të rri aty ku jemi dhe t'i krijoj kosto opozitës, ose tentoni gjeni mekanizmin që reformën sa bëni me opozitën për atë që është parlament. Që është më e rrezikshme. Qartë. E para njëherë kemi një marrëveshje, që edhe ata kuptuan mirë çapo nënshkruan. Sigurisht. Se siç se erdhi nga unë e thash pak më parë, madje negociata kam thënë, doni edhe KQZ politike. Pra kur hoqëm, jo kur hoqëm dorë, ne nuk hoqëm dorë, po me ndërmjetësim ndërkombëtar triumfoi parimi i stabilitetit mbi standardet, me thënë drejt. Pra, hajde tash, nuk është gati opozita, e refuzon me çdo, megjithëse skema që e hapur. Nuk që vetëm për administratë publike. Po shumica vite nga administrata publike. Jo, po mirë, pullësh ajo, me kalim kohë. Nga Greqia që ka me 70 me 30. Jo, dhe mësuesit që në pjesë, do të ishin pjesë. Pra, ajo që një skem jashtëzakonisht e mirë, edhe unë të argumentoj pse në asnjë lloj rrethane ata njerëz nuk do gabonin. Edhe unë të argumentoj në çdo rrethanë që s'ishte e duhura. Me mënyra si formoheshin dhe çfarë garancish kishin. Por nuk po i kthehem për të kursyer edhe vëmendjen e publikut se tash është gjë e zaruar, ra. Por i thash, nëse është kjo në negociata, mbaj KQZ-n aktuale pastaj. Atë do mbaj, sigurt. Atëherë mirë, po le të na merrni kohë mund debat në përstudis aty do shkoni. Aty do shkoni. Atëherë nuk mund të thuash që bëra reformë te KQZ-ja, po kryejmë trupa profesionale, se e thanë dhe publikisht. E filluam nga KQZ-ja, po të dëgjosh deklaratat e partisë. Po, është vërtet, po. Po atëherë si që nga kjo? E filluam nga KQZ-ja, po tash shiku çfarë pike sugjeron ti. Jo se është sugjerim jot, po nuk keni dakord me opozitën. Tash ti thua që emrimet do t'i bëjnë grupet e partive. Nuk funksionon kjo kështu. E para njerë, me opozitën, ajo skema që kanë sjellë për emrim është e papranueshme. Nuk mund të emrojnë, as propozojnë kandidat ekspert partish nga jashtë. Jo. Aplikimi është i lirë për çdo qytetar. Cili është propozimi me fjalë thjeshtë çfarë ka propozuar? Po bën dy propozime ndryshme. Njëherë thanë te avukati i popullit do krijojmë një panel me ekspertët e partive dhe ata të hoqën dorë nga ky. Hoqën tash i erdhën propozimi i fundit është një formulë të komplikuar, njësoj si organet e vetingut që thanë që, po edhe këtu, dakord ju thash, mirë, doni këtu që për mua është e komplikuar, s'ka vlerë fare, se KQZ është një organ si gjithë të tjerët që raporton kuvend. Po thoshin, komisioni që bën përzgjedhjen, mos jenë deputet, po t'jenë përfaqësues të partive politike sipas rezultatit vitit 2017. Sigurisht sepse ata nuk janë në parlament. Pa atëherë, prapë këtu ka problem. Do thuash këtë për publikun, nuk janë në parlament ato. Po pra dakord. Me këtë do të negociosh. Po mirë pra. Me zonjën Hajdari që është parlament, apo me zotin Bylyt Bashi që është shumica opozitare sot. Të gjithë. Po të ndajmë këtë gjë, dalim ke formula. Politika është tripolare. Njëra, për një minutë, njëra pal ka votat, pjesën më të madhe votave reale, se nuk e di. Dhe ju me ato negocioni. Supozot, se është dhe problemi i krizës. Dhe tjetër që është në letra. Tjetër, kodi, është në letra. Kodi, dërove, jo në letra, kodi do 84 vota. Kur unë nuk i kam në 84 vota, si nuk do ta konsiderojnë atë tjetër aty? Se ndryshe nga çdo herë tjetër, duhet kuptosh në historinë e Shqipërisë, nuk ka bërë ndonjëherë vaki që opozita reale. Patjetër do marrë kosto. Dhe kjo anomali. Tash çka kemi thënë publikisht ne qëndrojmë. Emrat, ato dy emra, qoftë në Komisionin e Hakimit, qoftë në Komisionin e Komisionin Rregullator. Emrat që do jenë të përshtatshëm për opozitën, nga ata që mund të kenë nxitur opozita për aplikim, se nuk fshihemi këtu. Por në një rrugë parlamentare ne themi publikisht, do t'i votojmë, patjetër, do ta marrim ne përsipër këtë si maxhorancë. Pra kjo është garancia që unë t'jap. Ti nuk je, unë kam bërë marrëveshje me ty, ti ke dalë jashtë sistemit, unë do ta mbaj angazhimin tim për të të futur nesër në sistem. Pastaj si do vendosë populli dhe shumicë dhe shpakisë. Këtë kemi të garantuar. Por nuk mundur përçmendoj nga ana formale parlamentin se ti ke një ngërç. Ke një ngërç tëndin aty. Ngërçin e ke krijuar, domos. Ne vemi prapë te formula politike, prapë te 3-2 politik, por me një mungesë nuk ka minorant, domethënë opozita nuk ka veto bllokuese. Në momentin që s'ka veto bllokuese, gjithë ato vendimarrja duhet të favorizuaj. Veto bllokuese. E shtrirë 6 vjet, ju jep ju garanci dhe për pas 4 vjetësh për ta kontrolluar. Ai ishte të bëj një pyetje. Ai ishte ky kryetari i KQZ-s. Ta bëni pyetjen, ta bëni pyetjen. Jo, ardhur nga opozita. Kur ishim në pushtet, çfarë bëri ky? Po ai ishte tre këta. Jo, ishte iku Klemens Gu ishte. Debatin do vazhdojmë pas. Prapë ju e kontrollonit 4-3. Do ta vazhdojmë debatin pas hapësirës për marketing, shpejt.
Për të ndjekur më shumë video të emisionit Kapital, regjistroni tani në kanalin zyrtar në YouTube të televizionit Vizion Plus, duke klikuar butonin